Përshëndetje, miq të dashur, ashtu si që e paralajmëroi edhe Lorinda, jemi tani me emisionin komplot dhe bashkë me mua janë profesori Mustafa Bajrami, teolog dhe njohës i çështjeve ndërkombëtare, po ashtu edhe Arjan Islam Niku, studiuesi konspiracioneve. Përshëndetje, mirë se vë. Përshëndetje. Edhe këtë diel për shikuesit e televizionit Dukagjini, pra sot jemi me kohën më të gjatë se sa neteve të tjerave të javës dhe sot do të flasim për Slobodan Miloševićin, ish presidentin e Republikës Federale të Jugoslavisë, i cili gjithmonë është konsideruar të jetë një figurë diskutabile dhe e dyshimt. Në një artikull i cili është publikuar nga mediat sërbe vite më parë, në të cilin është përfshirë edhe një video ilustruese, pretendohet se tregohet bashkëpunimi i tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra tema është nga aspekti konspiracioneve sot, se a ishte agent i CIA Slobodan Miloševiqi. Për fillim e shohim storin, pastaj do të themi në studio që të bëjmë bashk debatin dhe analizën. Slobodan Milošević, ish president i Republikës Federale të Jugoslavisë, është një figurë kontroverse e njohur për rolin e tij në luftrat jugoslave dhe gjykimin e tij të mëpasshëm për krime lufte. Midis teorive të shumta konspirative dhe akuzave që rrethojnë Miloševićin, një nga pretendimet më provokuese është se ai ishte agent i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës CIA. Donse është e vërtetë që Agjencitë Ndërkombëtare të Inteligjencës, përfshirë CIA-n, ishin të përfshira në Ballkan gjatë mandatit të Miloševićit, pohimi se ai kontrollohej drejt për drejt nga CIA nuk është vërtetuar ende. Megjithatë, sipas mediave serbe, ai ishte në listën e pagave të kësaj agjencie dhe rrjedhimisht agjenti i tyre. Kemi ndjekur storin dhe tani jemi sërish në studion e emisionit komplot, është temë më shumë nga konspiracionit, e cilën në fillimet e këtij emisioni, në vitin e kaluar, pra paka shumë e kemi diskutuar dhe Arjaniti gjithmonë ka luduar në atë që ka qenë bashkëpunëtori i CIA-s dhe madje kemi edhe një emision të veçantë ku thotë se Slobodan Milošević pra nuk ka vdekur, a i dikujt duhet të jetë gjallë, ndoshta ende edhe sot asaj dite në Argentinë, apo jo? Fal vaksinave që si ka marrë, kështu çfarë memorie o burr. Para një viti atë po. Para një javë o prof. Benedisha ke hungër sa ballak. A jetoj po. Ele pa tekst. Unë konstant. Më kanë ti marrë edhe një dy, ma tjetër s'do. Qash po ndihet mirë. Me sigurue. Pa po, a? Me kalaj dimnin pa grep, pa kujgja heq. Super. Arjanitin po nisim pra me Arjanitin profesor, me qenë se ka pregaditur edhe disa materiale që flet edhe për biografin dhe për jetën e tisi dhe për lidhjet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra si një ish agent i CIA-s me qëllimin apo me misionin e ti për tash përbër pra Jugoslavin. Saktë e krenare, asë një presje mos me largu ata që tha, po në detaje është interesant, prof. Po para se me hy se a është agent dhe asë është, duhet me të potencu një fakt që është regullë. Personat ma inteligent, më të shkallët dhe më të zhdërvjellët selektohen për zgjedhjen për të qenë pjesë e një agjencie të inteligjencës. Apo ndoshta edhe studentët që kanë qenë pjesë e universiteteve. Pa marrë parasysh, do të thonë inteligjent. Të famshme botërore. Po inteligjent që janë të dallueshëm, atyre vjen oferta e parë. Pra, e lemo në CIA, një agencion me renome botnore edhe i cili sot gjindët kudo. Pra, Slobodan Milošević nuk ka qenë në e farë budale, në e farë psikopati, një njëri i hutum që e kanë përzjedhë. Dhe unë vlerësoj se dhe besoj bindshëm, sepse asë ka asë një fakt që mund të ma thënë teorinë se a i ka qenë agent i tyre. Në filimet e para të studimeve të ti, si antar i sindikatës së studentve të fakultetit juridik në Universitetin e Beogradit, a i së bashku me Borka Vučićin, kanë qenë kolegë
të studimeve. Barka Vučić duhet jetë afërt me Aleksandar Vučić? Po, kushërir e Aleksandar Vučićit, pra është personi i parë i cili është rekrutuar për në SBA, për me kry punë ekonomike pastaj, në fushën e ekonomisë në kullat binjake në New York, dhe pastaj, tek pastaj e merë edhe Slobodan Miloševićin me vete, vetë Borka Vučić, me kërkes dhe sugjerim të David Rockefeller edhe Jacob Rothschild. Pra, David Rockefeller, Jacob Rothschild, Borka Vučić dhe Slobodan Milošević në 31 vjetorin e vitit 1974 e kanë pritur dhe e kanë festuar në kullat binjake në SBA. Pra ty po thoni që është bërë marveshja... Para, puna e parë, zyrtare, puna e parë, zyrtare, që mi thonë dikush puna marë, Slobodan Miloševićit ka qenë puna në kullat binjake tek Rothschild dhe Rockefelleret. Pra, këtu ka fillu gjithçka. Pas kësaj date, Milošević në mas viteve 80-ta kthehet në Jugoslavi, ku involvohet në politik dhe arrin deri tek presidenti i Jugoslavis, si që dim. Pre aty fillon edhe nacionalizma Jugoslave dhe ngjallje nacionalizmave Jugoslav, brenda Jugoslavis, të popujve të ndryshëm, fillon me grevat e në Trepç në Kosovë dhe përfundon prap në Kosovë. Por mbrenda kësaj periude, kur të grevave të Trepçës dhe të luftës 99 në Kosovë, kalojnë bajegi disa vite dhe disa gjenocide e masakra që janë shkak dhe pasoj e politikave të promovuara nacionaliste, të promovuara nga vetë ideologjia e Miloševićit. Si një Serbie madhe, si një popull serb që duhet të dominoj mbi popull tjerë në Jugoslavi, dhe fillon shkëputja e një pasnjëshme e republikave, njësive federale, pra republikave Slovenis, Kroacis, pastaj Bosnës, Kosovës, Malizi dhe në fund edhe Maqedonis, kjo përfundon. Por, në vitin 2000, pas përfundimit të shkapërderdhjes së shteteve, në vitin 2000, në tetor të vitit 2000, Slobodan Milošević e ka një fjalim final të fundit, ku, para se të tërheqej nga pozita politike, të arrestohet, unë e kom bo postimin, është videoja komplete, me titra në gjuhën Shqipe, ku tregon se çfar do të ndodhë pas vitit 2000 e këndej. Çfarë thot? Ai thot se Kosova do të jetë pjesa e parë e Serbisë, e cila do të shkëputet me bindje dhe shpresë që nuk do të kthehet më kurrë nën Serbi. Pastaj tregon qysh do të shkatërrohet Serbia, qysh do të degradohet kultura, qysh do të blehet gjithçka që është pronë shtetërore dhe publike, do të blehen nga të huajt, eksploatimi i njerëzve, e tjerë, shumë gjana. Pas këti fjalimi, nga palati i brigadave ku e mbon, ai arrestohet nga një ekip i FBI-s dhe CIA-s amerikane, dërgohet në kampin ushtarak amerikan në Tuzla, në vitin 2001, dhe pas mbajtjes e tij në kampin ushtarak amerikan në Tuzla, ekstradohet për në Hagë. Kur ekstradohet në Hagë në vitin 2001, atë në fakt veç e shpërlajnë nga të bëmat të cilat i ka bo, në Hagë e shpallin të vdekur, e kthejnë në vitin 2006 në Serbi, në një sandëk ku hynë kufomat,
i cili kortesh nuk hapet asnjë moment. Po nuk zakonisht nuk hapet. Nuk hapet, jo hapet. Jo hapet. Hapet për me i kry homazhet. Kryesisht hapet. Kur ka dëmtime fizike, kufoma nuk hapet. Për rastet e vdekjeve të tilla, sandëkat hapen për me u kry homazhet, mbyllen dhe kryet ceremonia varrimit. Pra ky sandëk i kufomës nuk hapet asnjëherë, prej hagës deri në dhe, derisa të hyn dhe. A do të thonë askush nuk e sheh trupin ose askush nuk e sheh se çfarë ka mbrenda. Pra dhe cia e mban fjalën, a? Po. Po. Kështu bien. Po. Por ndodh diçka. Ndodh diçka. Kryet me kryet ceremonia, kryet varrimi. Me të gjitha ceremoni qytetërore, ritualet, Vučićin e këto, e ki Tomislav Nikoliçin, fëmijët, vajzën, antarët e familjes, gjithë. Në vitin 2019, ndodhë mrekullia, më thojsa. Në vitin 2019, vdes gruja e bashortja e Slobodan Miloševićit. Në vitin 2019, ajo varroset në Serbi, po në varrim është edhe Slobodan Milošević. Këto mediat serbe e kanë bo publike. A me kjesha me thënë kuku? Po me kojës në bjeho, profesor. Edhe ato që i keni rrëmbaku, ajo është Slobodan Milošević? Propa këti personi që është në këmbë, Po detyrohu më uqu. Nuk po duket vrashtu Arja Net, nuk po duket që pojnë përgjohet. Êshtë video. E vërtet, që ky person qëtu. Që ky person, mrapa që ti, që ky person qëtu, është Slobodan. A, mrapa t'ja, pa t'ju s'po shijet kur gjo. Dikush që donë me pa, e duhet me pa, e shë. Pra, personi në fjallë është prezent dhe është Slobodan Milošević, i cilë është gjallë, e bën jetën luksoze. Ku është? E bën jetën në Amerikën Latine. Fëmijët e ti jënë sot multimiliarder. E bashkëshortja i ka vdek. Nga vdekja naturale. Mira Markovic. Ka pas edhe për krasë të partisë saj edhe publiciste, aktor shqiptar, kështosovës. Pas dores nga shteti dhe jeton të në mjerim. Po, pigjinohit. Ku shkun paret e shqiptarve të bankave të bankosit që i mërën, javë mërën, javë shetën krejt. Ku shkun devizat e shqiptarve në bankos, në Jugobank, ku shkun ato pare? Krejt në Qipra. E pi Qipras ku shkun? Dhe për me përmbyll krejt këto që e kom me thonë, qëllimi final. Regjia e ka një hartë të Jugoslavis. Në Jugoslavi kemi pas, kjo është Jugoslavia në të gjelbërt. Një teritor federativ ku e ka pas një bankë qendrore. Shumë normale. Po. Jugoslavi e cila ka qenë themeluse edhe e marveshjes i sistemit Bretton Woods konvertimit të funtës në dolarin Amerikan. Të më dhënë ka qenë financuse e bankës botërore dhe FMN-s. Jugoslavia ka dhënë pare, mu themelua jo. Pra ka qenë aksionare me një farë forme. Bretton Woods është në vitin 1944, kur dolari amerikan bëhet valuta kryesore në botë. Po, dhe lidhja? Dhe lidhja është kjo. Duke qenë një Jugoslavije cila ka kontribu, të më dhënë qa që fuqishme, me ardhë në gjendje që të gjitha pasurit shtetërore dhe kursimet që i ka pas me ju marë në emër të borgjit nga FMN-ja dhe banka botërore që sot jënë pronar Rothschildet dhe Rockefellerët e Miloševićit. Në fund dhe për fund regjis një lutje edhe njëherë fotografin e hartave të Jugoslavis. Shikone Jugoslavin në të gjelbër dhe këtë pjesë të ndarë në Republika. Qëllimi final, prof, ka qenë që Rothschildet dhe Rockefellerët, ku kanë qenë në nëpunës Miloševićit e ta dhe Borka Vučić, ka qenë që
sa i japin borx një Jugoslavije, një banke qendrore, vesh një banke qendrore, a ma mirë është mi dhonë një banke qendrore me të gjelbërt, vesh një, a mi dhonë një, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bankave qendrore. Ku është logaria ma e madhe? Pra, logaria ma e madhe është që me pas sa ma shumë kreditorë. Jo një, po 7. Pra, edhe marja e të gjitha pasurive shtetërore të kësaj. Unë kisha pas dëshirë zë ekrenare, me pas mundësi, që këto që u thasot, nga unë, me mujtë, me bo dhe në gjuhën serbe, që me po serbët, këndi kam përkra. Po, është një dokumentar. Dhe se si, jo, është me rëndësime ditë edhe këto serbet, që edhe ne shqiptarët e dim se shka ka ndodhë me ta. Po ata sënë të e ditë, halo, kone kanë përkra. Një ish agenti CIA-s, për a thotë Robert Baer, në vitin 2013, publikisht ka thënë se Miloševiqi ishte vendosur në listën e pagave të agjensisë. Po pra. Kjo është një prej fakteve. Po pra. A madje ai thotë se në të gjithë historinë e futi edhe Stefan Mesiqin, Tuzhmanin, Alia Izetbegovicin, edhe Karadzicin, si dhe ka deklaruar se ata ishin agent të CIA-s, kanë shkruar kështu media sërbe, pra. Pa qenë këta agent, zë krenare, nuk do të arrihej shkatrimi dhe ndarja e Jugoslavis, Jugoslavije, cila sot është një bashkim evropian, i njëjti sistem, vetëm këtu kanë qenë Republika dhe në BE jonë shtete. Njëjti. Në gjitha të pra këtu ka pasur, sot shtetet në BE kanë kompetenca më të mëdha se sot që kanë pasur atëherë në kuadër të Republikës, pra kompetencat janë më të mëdha. Unë e di që jo, sepse në bashkimin evropian dalja nga BE-ja zgjat prej 68 vite. Centralizimi brenda Beogradës, pra si qendër. Profesor, me këto që po e thot Arianiti, pra që Miloševiqi ka qenë agenti CIA-s, po ashtu kanë dalë pra disa dokumente, si që citova edhe media sërbe në vitin 2013 kanë dalër publikisht dhe kanë diskutuar këtë çështje. Si ka arritur pra që Miloševiqi t'i bind të tjere, të cilet nuk kanë qenë agent dhe nuk kanë qenë të përfshirë në qofë së është kjo agent, pra për shkatrimin Jugoslavisë? Pra të gjithë kanë qenë për krahë ti në atë kohë. Që të hytë, të futët Serbia në këto ujra edhe të humë, del humë se në fundë. Do të kisha dëshëruar të më drejtoheshit me pyetjen, si kur e bëni shumë herë, a pajtoheni me këto shka i tha profesori. Dhe po them, e bëna pyetjen vetë, e vish në një pikë, në krejt këto qka e elaboroj. Dhe ajo është se këto qëka e dëgjuam dherë më tani është shpjegim konspiracionist që nuk ka asë një mbështetje faktike në ato që ledzohet dhe bëjnë. Po janë disa dokumente, pra profesorët e cilat po dalin tash. Shto që kemi pra dhe vetë ish agentin e CIA-s, Robert Baer. Që të jam pak ma i butë, pra. Pak ma i butë, pak ma modest, të kursejhem në fjallë, është shpjegim i cekët. Përse? I kam argumentet, kër unë e flas i cekët e kështot. Natyresht, pa, janë dy pjesë. Miloševiqi nuk mund të trajto i cekët, përse? Miloševiqi nuk mund të trajtohet, nuk bënd të trajtohet, si një rast i izoluar, apo të reduktohet në përmasa të një shpjegime që ka të bëj vetëm me Jugoslavin, apo si agent i CIA-s. Për këtë arsye thëmë i cekët. Çështja e Miloševiqit, apo fenomeni Miloševiq, i ka rrejet shumë ma thellë se sa në kohën prej vitit 2000 që e dëgjuam ne tregimin e sotshëm. Këtë që u shpjeguar. Sot prej vitit 2000? Po, pe aty i të njëse. Jo, prej vitit 1970. 60. Po, 1970. Unë mendoj se Kjo të regon që si pas ka pas dëshmi që po thotë s'ka fakte. Unë e mendoj se problemi është më thellë. Shqeqani, pas luftës së dytë botënore, në vitin 1929, si shtoj në Shqipëri, vitin 1949, themelohet, krijohet NATO. Si një përgaditje mbrojtëse nga një bashkim sovjetik,
që bota perëndimore e dinte se do t'i bënte probleme botës e më saksisht botës perëndimore. Kundër përgjigje ndaj krimit të NATO-s, në vitin 1955, krijohet pakti I Varshavës. Nënshkruese të saj kanë qenë Shqipëria, Jugoslavia, Hungaria, Bashkimi Sovjetik, Polonia, Bullgaria dhe Romania. Ndodh një problem kur Hungaria dëshiron të dalë nga pakti Varshavës dhe pason invadimi sovjetik I Çekoslovakisë. I Hungarisë, më falni. Shiqeni tani, bota përballet para botën e gjejmë përball dy fronteve kontrare, kundërshtare, armiqësore mes vete. Për të vazhduar jeta e botës, në mënyrë instiktive nevojitet krijimi I një lëvizjeje, apo I një pakti që do të mbante deri diku baraspeshen midis paktit të Varshavës dhe paktit të NATO-s. O, dil në të Milosevic, jalla. Që po vi, që po vi. Si gate që. Jo, si gate. Klute, më stateproj me këtë fjallë si gate e si gate. Folje 25 minuta. Tash, krijohet pakti I të pa inkuadruarve. Me iniciativën e Nehrut, që e përmend për herë të parë në konferencën paqësore të Kolombës në Sri Lankë dhe në vitin 1961 me nënshkrimin dhe deklaratët e Zagrebit shpallet zyrtarisht krijimi I paktit të painkuadruarve. Esenca e këtij pakti rrjedhimisht e baraspeshës së mbajtjes së botës në binar të jetës, luan Jugoslavia. Që bën pjesë pra të Jugoslavia. Jugoslavia. Shkatrimi I kësaj baraspeshe do të duhej të nisej dikon. Pa. Dhe fillon në tri pika kryesore. Një, e nis Lech Valenca me Solidarnostin e vet, Levizia Solidarnost, sindikata, në Poloni, pas se cilës qëndron në mënyrë të drejt për drejt Papa Gjampali I dytë, Vatikani. Dhe Vatikani mbronte interesat e botës perëndimore. 2. Fillon përpjekja e bashkimit të Gjermanisë. Rrëzimi I murit të Berlinit është fakti I dytë I shembjes e kësoj baraspeshje dhe e humbjes në fakt të luftës midis të luftës së paktit të Varshavës, karshi NATO-s dhe e treta është Jugoslavia. Në Jugoslavi, rolin kryesor për shkatërimin e Jugoslavisë dhe të humbjes së kësaj baraspeshe, që do të thotë të fitimet të botës perëndimore të NATO-s e luajnë dy faktorë: nacionalizmi ustash kroat dhe nacionalizma shqiptare. Pra, shqiptare, po vitash. Po. Të lutem, mos më ndërprerni. Pra, shqiptarët janë një ndër faktorët qendrorë dhe shumë të rëndësishëm, prandaj e kemi Amerikën këtu, prandaj I kanë marrë parasysh rolet, kontributet dhe hjekat e shqiptarëve, prandaj bota perëndimore, përveç intereseve që I ka pasë në gjeografi shqiptare, ju kanë ndihmue shqiptarëve dhe Kosovës dhe fillon shembja e Jugoslavisë. Nëse Miloševićin si agent I CIA-s e shikojmë nga kjo perspektiv, mund të themi se I përngjet lojtarit të dobët në shah. Ata të cilët e din lojën e shahut, e kuptojnë këtë shka për du me thanë se I dopti karshit të fortit, qëfar do levizje që bënë në shah, të fortit I bije për shtatit dhe konsiderohet se po punon për armikun e vetë. A ka pasur nxitje? Pra për këto që po theni, deri me tash, pra për shkatrimin Jugoslavisë. A ka pas nxitje dhe ka qenë një qëllim, atër po I bjen që duhet mi pas lojtarë të vetë. Ama nuk... Tash a je I dopt, a je I fort. Në fillim e nisa, Miloševićin nuk guxojmë ta trajtoj me terme si një agent I CIA-s, I cili ka arë në pushtet për ta bërë atë që e ka bërë deri në fond.
a shpjegim konspiracionist. E cili është qëllimi? E cili është qëllimi i ardhjes Miloševićit pranë pushtet? Unë ti dëshmoj për me bë Serbinë e madhe. Po, për me e shemb Jugoslavijën, për me bo Serbijën e madhe, por politika e ti e pavendishme, e i mashtruar shumë here, i ka shkue për shtati lojtarit të fort në tablën e shahut. Jo, nga që perspektiv ne mund të shohim si një lojtar apo si një agent i CIA-s. Çfar agenti i CIA-s Tuçmani? Çfarë agenti i CIA-s Tuçmani, ose çfarë agenti i CIA-s Izetbegoviçi? Po, ata mund t'i kenë shërbyer objektivave të CIA-s dhe objektivave të Amerikës. Ose kanë qenë duke i shërbyer, atër po i bjen që kanë qenë duke bashkëpunu. Mund t'i kenë shërbyer objektivave, ani dhe objektivave një të shërbyer. Të ka pas, jo të konsiderohen agent të CIA-s, s'paku që shto shihet, se qka është bo atje në Ertavolina nuk e di. Urda një se e lipe fjallë. Jo, s'ka problem. Urda. Unë e flasë qka ka bo, qka u bo në Ertavolina. Përmi tavolina... Pa, ndaj po thëmë konspiracionizëm. Përmi tavolina... Se po prekni. Jo, a pa... Kjo është spjegim konspiracionistë që nuk ka të bëj me faktet. Profesor... Faktet jënë bi tavolina, të shkëshinë. Jo, ti ishe ato fakte. Po. Faktet të cilat i bona me fotografi. Se Miloševićit puna marë i kanë thonë sefte, në kullat binjake, të Rothschildët dhe Rockefellerët, kjo fakt. Se... Edhe kjo është për të diskutuar. Nëse është takuar me ta, nuk do me thonë sa është bashkëpunëtori i tyre. Pa i ka punu, o profesor. Edhe lider shqiptar, edhe lider të tjerë dhe botë. Profesor, vendi ti i pari punës u konë në New York. O profesor, jo biografinë e Miloševićit nuk e keni lexuar. Ka shumë lider të botës, ka shumë lider të botës të cilët e fillojnë punën nëpër institucione financiare dhe ekonomike të Amerikës. Profesor, gjithmonë ndërta ti më në Turqi për shemb. Profesor, unë po flas, zbulohen këto pafaqësina. Unë po flas me fakte. A ne duhet me përmbyll emisionin? Tho grupi i shteteve të painkuadruara e përmendet. Grupi i shteteve të painkuadruara. Mëso që ka që miza në kra, ka mujtë me i prish interesat e paktit veri Atlantik të NATO-s apo të paktit të Varshavës. Qaq, një, e dyta, urdzu muri Berlinit se u bo kjo, muri Berlinit urdzu kër ju kanë cok paret Rusis nga Gjermania. Pare kanë cok. Nuk është si pasoje shteteve të panë të inkuadruar, ose shkatrimit të BRSS-ës. Shpalja e... Shpalja... Në mbështi moment, nëse pëthu me pare. Po, ca shpalja? Shpalja e shpërbërgjës e bashkimit sovjetik në Gorbaqovi. Po. E konsiderën se me pare e ka bërë? Krejt me pare. Naturisht se jo. Krejt me pare. Shkak se s'ka arritër... Se nuk... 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 që mundët me ushite me ubli. Pik. Faleminderit. Faleminderit, duhet ta përmbyllim pra emisionin se kemi kalu kohën e paraqitur për ditën e sotme. Ishte me të vërtet një temë interesante dhe besoj që do të flasim edhe në të ardhmen për temat e tilla, pra siç është Jugosllavia, shqiptarët në të si dhe jetesa. Faleminderit shikues të ndëruar edhe juve për vëmendjen. Vazhdoni të shoqëroni me programin e fundjavës e ne takomi të hënën duke filluar nga ora 25 minuta. Mirëmbrëmje.